Së pari, unë nuk kam qenë dhe asë nuk jam populist. Unë konsideroj që shoqëria, populli nuk janë një totalitet organik, ku me një fjallë apo shprehje, apo fjalli, apo frazë, i përmbledhë që të gjithë në popull, në shoqëri, ka klasa, ka interesat të ndryshme. Mirë po, natyrisht që ne kemi fituar shumicën, dhe në këtë mënyrë, Kosova ka bërë një hap cilësor të demokratizimit të saj. Edhe si pas Transparency International, edhe si pas reporterve pa kufi, edhe në aspektin e luftimit të krimit të korupcionit, edhe në aspektin e lirisë e medias, Kosova është ngritur për 17 vende. Kjo nuk ju ndodhë populistëve, kjo ju ndodhë demokratëve. Së dyti, në vitin 2014, ne kemi thënë që nuk jemi kundër dialogut në parim, por jemi kundër dialogut pa parime. Unë besoj që bisedimet që kemi me Serbinë, ndërko që nuk mund të thuhet se kemi arritur marrëveshjen e synuar, janë bisedime ku ne jemi palë dhe jo temë. Nuk është më Kosova temë si kurse dikur, por gjithashtu e kemi një ndryshim tektonik sa i përket këtyre bisedimeve, me qenë se nuk është më njohja e Serbisë në fund të procesit tek sa jo na merë neve kompromise e koncesione, por në qendër të marrëveshjes ardhshme, ligjërisht të obligueshme për normalizim të plot të marrëdhënieve, e kemi njohjen reciproke.